نبينا وحبيبنا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Fillojmë me Allahut, mëshiruesit, mëshirëplotit, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi pejgamberin tonë Muhammedin alayhi salatu wassalam, familjen e tij, bashkohësit e tij dhe gjithë ata të cilët e pasuan dhe do ta pasojnë deri në ditën e gjykimit. Vazdojmë me surën Jusuf. Dhe sa herë mundohemi që dalim surën Jusuf përsëri na tërheq kjo surë e begat dhe e nderuar. Allahu mënushëm tham që ajetin kuranor, o këdhali keme kena li Jusufe fil ardi, dhe kështu ne i mundësuam Jusufit pushtet në tokë, e ka përmend dy herë. Hera e parë kur ra rob, dhe hera e dytë me i fjalë pasi Jusufi u bëmbret. Dhe me herën e dytë, tek ajeti i dytë, si me thanë, kuptohet se pse Allahu mëndhëshëm e ka përmend herën e parë këtë ajet kuranor dhe kështu i mundësuam pushtet Jusufit në tokë, ndërkohë që ishte akoma rob. Për të na tregu se në përmjet demoçmëris, këmgulljes, lidhjeve me Zotin, dijes dhe shkencës, ka dishmëris për të bë mirë, në përmjet moraleve solidet, konsolidume dhe të patronditura, Allahu mënushëm me i fjalë i mundëson robit pushtet, pra që të bëhet njëri, le themi i lartë në këtë dynja dhe në botën tjetër, dhe kjo arritje fillon që në momentin që robit fillon, i fillon sprova e tij. Pra ishte rob, Allahu mënushëm i thati ke për të bë mbret. Dhe si arrijet kjo, ne e ka tregu Allahu mënushëm këtë rrugë që në momentin që Jusufi ra rob. Pra nga robria, u bë mbret. Pra nga rob u bë mbret. Dhe këtu ne nxjerrim pa një mësim tjetër shumë të rëndësishëm se pastërtia morale të mundëson pastërti politike. Do me thanë, a njëri i cili është i moralshëm dhe i, si me thanë, tregohet i ka për pas moraleve të ti dhe pa, i patronditur në moralet e ti dhe në vlerat e ti, rruga e lavdisë të ti, pa mashtisët, mund të duket e vështirë, mund të duket, si me thanë, e avashtë. Por, si me thanë, e ka destinacionin dhe fundin e saj, të lavdishëm dhe të sigurt. Realisht, ai cili nuk bën kompromisa me vlerat e ti, me nderin e ti, nuk bën kompromisa, si me thanë, edhe në momenti që ndodhet në postet larta, dhe historia tregon, por edhe aktualiteti tregon se Zoti na ruaj. Ata cilët kanë bërë kompromisa me moralet e tij, kanë bërë kompromisa me moralet e tij dhe i kanë shkel, janë detyruar që të bëjnë kompromisa edhe me parimet e tyre, madje edhe me vatanin e tyre, edhe me çështjen e tyre madhore. Pse? Sepse mos korrektesa e tyre ndaj moraleve të tyre ju është mbajtur si puna e likurës ujkut. Nëse ti nuk do të shkelesh këtu, apo nuk do të tolerosh këtu, nuk do të bësh kompromis këtu, nuk do bësh lëshime këtu, ne do të nxjerrim lëkurën e ujkut. Do me thanë, i kemi të vërtetume dhe të dokumentume dhe të arshivume dhe të sigurume, gjithë se me thanë, shkeljet e tuja që ke bë këtu e disa vite, të regjistrume, të shkrujtme, etj. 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 Edhe ai tërheqet. Mi po ndodhë, se me thanë, që asë është njëri me u tërheq nga ajo pozite që ka, bukur, dhe asë është në gjendje me i shërby ashtu si që duhet. Sepse edhe me dash më utrek të tjetëri rria aty, se aty duhesh. Pse? Sepse i shërbesh interesave të mija që me thanë, se me thanë që kanë pasoja të randa dhe negative ndaj dhe islamit dhe muslimanve, dhe këtë realisht e vërtetone dhe aktualitetin në cilin ne jetojmë. Kështu që i lutë me Allahut mënushtë nga stabilizojnë vlerat tona dhe në parimet tona, dhe realisht ai që i qëndron besnik Zotit vetë, moralit vetë, parimeve të veta, dhe kjo lloj besnikrie kalitet nëpërmjet provave të rënda dhe i qëndron kësaj besnikrie, Allahu mënyshëm e bën burim mirësie dhe burim dobije të pashtershëm, siç ndodhi me Jusufin alayhisalatu wassalam. Dhe po të shikojmë Jusufi nuk ka gjë tjetër përveç se një histori korrektese nga fillimi deri në fund. Dhe shikoni ku i ngriti Allahu i mënyshëm. Shpesh herë
Njeri është i dopt në fjalë dhe momenti që shkputet nga Zoti i ti, bëhet akoma dhe me i dopt. Dhe shpesh e rëthemi di gjo, le ta bëj këtë lloj tolerance ke kjo gjo, a? Ke kjo gjo, si me thanë, për të arrit diçka tjetër dhe inshallah nuk kthehem më këtu. Po fatikisht, si thot Allahu mëndhush, më la të të bi u khutuat e shejtan, edhe mos i ndiqni hapat e shejtanit. Dikur, anë nga anët tona, kam pas bë një tip çarku për lelekët. Lelekët përgjithsi rrinë pelgjeve dhe liqeneve. Kalamajt shkonin, edhe një gjilpan me pet, disi trash, spango, ku e mbushnin me koka gruri, misri. E ngullin me fja kokën e misrit, dhe e fusnin në pen. Edhe bëhe si me një vargë gjatë koka shmisri. Po thuj se 50 cm. E kamuflonin, i nxirrnin pa vetëm 4-5 kokat e para, dhe kamuflonin, si me thanë, këtë penin. Shkon të lejleku, dhe si shdjetë sjepi i gjatë, kapte këto 4-5 kokat e para, dhe i fustë në fytë. Mirë për që ndodhë, arritë e buna dhe atisa që asë nuk e qonë të poshtë, lejleku, si me thanë, atë vargu në misrave, sepse ishte i lidhë, dhe asë nuk e nxirrë të dotë, se s'ka si të nxirë, edhe ngecë të aty. Shkonin kalamate dhe e mërnin, ashtu si qishte. Këshu është edhe puna e gjinafeve me njërion. Gjinafi i parë, ktheu të këzoti. Kompromisi i parë me vlera tuja, ktheu të kalohë manushë dhe beto mos u kthe ma. Por ndryshe, nëse me ndonë se ti kalon nga gjinafi në gjinaf, dhe thu se mbuloj Allahu më nushën të ki pari, edhe të ki dyti, edhe të ki pesti, edhe të ki pesmëdhjeti, mos haro asë njëherë se ligji i Zotit funksionon me gjithë. Dhe Allahu më nushën të jep mundësin me fjatë njëherë, dyherë, treherë, dhe vje momenti kër e të pronë, edhe ndodhë zbulimi total, dhe njeri unë gjelet Zot në rruj peng për gjithjetën e ti, i gjunafeve të ti. Transmetohet se në kohë në umër në Khattabit kapën dikë, duke bë një shkelje rand. I tha Omer në Khattabit, o Omer, hera e parë, tha nuk e bëj ma, jo, tha për Zotin, tha nuk është hera e parë. Allahu më ndushëm, nuk e poshtron robin e ti që me herën e parë. Nuk e poshtron robin e ti që me herën e parë. Pra, korrektesa që pati Jusufi, a.s. ndaj Zotit ti dhe ndaj moraleve ti, normalisht, ishte një kacafytje e egër me kompromiset liga, i mundsoj Jusufi që të lartësohet në dynja edhe në ahiret. Po e vetëm që e lartësoj kadrin e ti dhe pozitën e ti, por e bëri burim mirësie, u bëj Jusufi a.s. shpëtusi i njerëzis e Egjiptit dhe të Palestines nga jo kriz 7 vjeçare shumë e rëndë, nga e cila mund të kishin hik me dhjetra, me qindra dhe me mira jetë njerëzish. Dhe në fundi tha Allahu më nushëm, wala ajrul akhirat i khairu lil ladhina amanu wa kanu yattaqun. Dhe para se Allahu më nushëm i dha kaq problem kaq të madh Jusufit, në fund prap na kujton ne dhe gjithëve drendin e kiametit. Dhe shpërblimi i ahiretit është më i mirë për ata që besuan dhe ishin të devotshëm. Sado i madh jetë shpërblimi në këtë botë. Sado a kishte shpërblim më të madh për Jusufin, mbret, si më thënë. Në aspektin e dynjas mbret. Kishtë ndorë i gjalni ala khaza i nil ardhë. Më mundësot që tim administrator i hambarve tokës, ja kishtë dërzu kretë mbreti. Pushtet politik po, pushtet ekonomik po, pushtet social po. Dhe ku, jo në Shqipëri, në Egjipt, në vendin e civilizimi shumë shekullor, dhe në vendin e pushtetit, në zemrën e botës të temi. Me gjitha të i thotë Allahu Manushëm, kujdesë. Sa do i matje të shpërblimin këtë botë, mos u bëjë si me thanë, dhe te mos e kufizor lakmin tanë dhe vetëm e të mirat e kësaj dunjaje. Shpërblimi i ahiretit është më i mirë për ata që besuan dhe qenë të devotshëm. Dhe thamë herë në kalume që sot këtë herë, si me thanë, në disa minuta, do të trajtojmë diçka me pjesën e dytë. Atë kësaj ngjarje ka ishte bukur të Jusufit. Pjesa e dytë ka të belidhje me, ose më delit me pjesën e tretë, sepse pjesa e parë kishte të belidhje me komplotin e vlezërve. Pjesa e dytë, historia e Jusufit alesa do të ngjarja e tij që në momentin që ra rob derisa u bë mbret, pjesa e tretë është marrëdhënia e tij dhe reagimi i tij me ndaj vëllezërve të tij. Dhe pjesa e katërt që është mbyllja,
që është kulminacioni, si më thënë, është pjesa kur Jusufi alayhi salatu vesselam sill nga Palestina në Egjipt nanën, babën e tij dhe vëllezërit e tij dhe që të gjithë i binë në sejdë dhe i përulën dhe mbyllët historia Jusufin me falënderimin që bëri Jusufi alayhi salatu vesselam Zotit gjithësisht duke i thënë o Zot, faleminderit si më tha që më shpëtove nga komploti i vëllezërve, më mësove komentimin e ëndrave, më bëre administrator të hambave të hambarve të gjithë tokës. Bukur dhe më shpëtova dhe më mësolle familjen time nga shkretë të tjera. Pra, falënderimi gjithë, si më thanë, këtyre mirësive që ja kishte bëu Allahu mënushëm. Vim tek vëllezërit e Jusufit. Thot Allahu mënushëm, "Wa ja'a ikhwatu Yusuf fa dakhalu alayhi fa'ara fa hum lahu munkirun." Erdhën vëllezërit e Jusufit tek Jusufi alayhi salam. U futën tek ai. Ai menjëherë i njofti kurse ata nuk e njoftën. Po hum lehum munkirun, pse nuk e njoftën? Po arsye se kur nuk ju shkonte ndërmend që Jusufi alayhi salatu vesselam do të çptonte nga Jusprov, ata ku e kishin lanë, ku kishte arrit Jusufi. Dhe kjo është diferenca mes planeve të Zotit dhe planeve të njerëzit. Njeriu çfarë thotë do e fus aty në pus. Edhe mendon njeriu se duke e shty tjetrin në pus, duke e shty, duke e hedh aty, ka marrë gjithçka, ama haron se ka një Zot që ju debir. Ka një Zot që planifikon dhe e ka ndorë gjithë këtë gjithësi. Ata se kishin fare mendjen që Jusufi mund të ishte mbreti. Që ai mbreti mund të ishte vllai i tyre Jusufi. Kur nuk i shkonte ndërmend. E para se mbreti është një, dhe ai mbreti aty mund të ishte egjiptianët aty normalisht, më tha, mund të ishte çdo kush tjetër përveç Jusufit. Plus fakti tjetër, e kishin hedhë në pus për ta vrarë. Bukur, pra planet ishin tilla, ose ta vrasim ose ta hedhim në pus. Ky ishte plani dhe mendon që ka marrë gjithçka dhe harron njeriu se ka një Zot. Dhe harron robi se është në dorën e Zotit, riskun e ka në dorë Zotit. Të ardhmen e ka në dorën e Allahut mëndhshëm. Siç i tha pejgamberi alayhis sallam në Abazit, dhe dije se me u bë e gjithë bota me ta bëjë një të mirë nuk mund të ta bëjë nëse s'ka shkruajtur Zoti. Dhe me u bë e gjithë bota me ta bëjë një të keqe nuk mund ta bëjë nëse s'ka shkruajtur Zoti. Subhanallahu. Lapsat janë ngrit dhe letrat janë tha. Marrë ka punën. Mi po lumi a i lumi, që e lidh shpresën e ti, si me thanë, tek Zoti. Kjo është e gjitha. Me u bëj gjithë njërzia, ka 10 vlezër. 10 vlezër u bën kundër Jusufit, me i hedhën pusë. Me gjitha ta Allah më dhe nëzirë nga pusë e bën mbretë. Kur së më të shkonë të menja këtyne? Se ishte totalisht jashtë të gjitha planeve tyre, mirë po, robi, planet e robit janë, shumë ngushta. Po Zoti, Zoti ka ndorë gjithë shka. Inema amru idha arada shejna një kull e kun, feje kun, e çështja e Zotit, kur do me bët diçka, e thot, bëju dhe, bëhet, mbaron ajo. Pra ne si me tha besimtarë, gjithmonë duhet ta ketë në plan, duhet ta ketë në ndamir, në ndërgjegje, në shpirtin e ti këllë çështje. Njerëzit po, po pas e qfar. Po dur me ta bëjë këtë gjë, po le ta bëjë nëse ka shkujtë Zotit ka përndodhe jo. Nëse ka shkujtë Zotit ka përndodhe. Nëse se ka shkujtë Zotit nuk ka përndodhe. E rësishme unë qfar, ti jemi në regull me Zotin. Kjo është rëndësishme. Si shto pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, men arda Allaha bi sakhatin nas, radi Allahu anhu wa arda anhu nas. Wa men askhata Allaha bi ridan nas, sakhata Allahu alayhi wa askhata alayhi nas. Ai i cili kënaq Allahun e mëndshëm me diçka që mund të ketë mërzit robt, njerëzit, Allahu i mëndshëm do të kënaqet me të, por edhe njerëzit ka për të bërë që të kënaqen me të. Dhe ai i cili kënaq njerëzit duke zemëruar Zotin, Zoti do zemrohet me të, por edhe si më thanë njerëzit kanë për të zemruar me të, edhe me të vërtetë. Edhe njeriu më i ulët kur shikon që ke shkel parimet tuaja, normat tuaja, ta pi langun më një herë. Thotë ti nuk je besnik i besimit tënd dhe i vlerave tuaja, do jesh besnik ndaj meje? Kur nuk je besnik ndaj gjërave më të shtrenjtë që ekziston faqe të dhëut. Besim. Kur nuk je besnik ndaj fesë tënde, ndaj Zotit tënd, do jesh besnik ndaj meje? Edhe që aty e kupton me i fjalë që je një leck, apo dikush është një leck për fshik pusë dhe e hedh. Kështu u mundoi ta trajtoj, u mundu ta trajtoj mbreti Jusufin, alayhi salatu vesselam. Ma sillni tha, pasi i komentoi ëndrrën. Ma sillni, ma nxirrni prej burgu. Ja, thaj se nuk dal. Duhet pastrohet një figurë im. Ah, tha mbreti, kujdes. Pas kam bëj me një njerëz tjetër, si më thënë. Jo thjesht me një rob ose me një shërbëtor që mund ta përdorë si duan. Ul vet për vet me të, ja bleu mendjen. E pa se kush ishte, e pa që kishte të bëjë me njëri që s'bën kompromis me vlerat e tij,
bëj mbreti. Dhe realisht shoqëria jon ka nevojë për njerëz të tillë. Në realisht, më thanë, binesi musliman rëndon një barë shumë rëndë dhe një kohësi shumë lavdishme dhe shumë lirë. Pajisja e kësaj shoqërie me këtë lloj tipi besimtari, me këtë lloj besimtari. Sa më shumë të pajisë shoqëria me këtë lloj besimtarsh, aq më shpejt ngrihet ajo dhe bëhet. Përndryshe, si më thanë, rrotullohemi, kur thonë arabët, fi halaka mufraga. Një rreth vicios, si më thanë, që zdim ka dalin. Erdhën vëllezërit e Jusufit, ai i njofti, alayhi salatu wassalam, ai i njofti kurse ata nuk e njohën për këtë shkak që ne thamë për pak më sipër. Pasi u a bëri gati, pse erdhën ata, për çfarë syje? Sepse kishin marrë vesh se në Egjipt ishte një mbret i drejtë që jepte, si më thanë, a jepte sadaka për të nxjerrë njerëzit nga, ose më thanë, furnizonte me ushqim. Pra s'kishte ushqim kërkund. Kishte ushqim vetëm në Egjipt. Pra kudo kishin mbaruar rezervat përveç se në Egjipt. Mirpo Allahu më thonë, dhe ajo që është e bukur në besimin kader, dhe besimtarët duhet ta ketë parasysh, beson në shumë dimensionalitetin e kaderit Zotit. Fijet e kaderit Zotit, si më thanë, janë të shumta. Këtu ndodh një krizë, Allahu më thonë, cakton Jusufin me menaxhu dhe si më thanë, si shkak i kësaj krize që ndodhi në vende të tjera, dhe si shkak i mirë menaxhimit të Jusufit, u bë sebeb kjo që do vinin vëllezërit e Jusufit tek Jusufi për të bashkuar me të. Shiko përfitimi i krizës, çfarë vlere ka, si më thanë. Pra ishte kishte krizë, mirë po kishte përfitime shumë të tjera. Pra ne besimtari ke kaderi i Zotit rri dhe mediton gjatë për të pasi, më thanë, dhe për të kuptuar dhe për të shijuar përfitimet e mëdha që ka kaderi i Zotit. Dhe që kam shef, si më thanë, caktimi i Allahut më nush. Pasi i përgatiti, pra ata kishin ardhur me ca enë, stolisi, më thanë, si çmim për grurin që do u jepte Jusufit. Pasi u a përgatiti, si më thanë, barën për ta kthyer midhat tek vendi i tyre në shkretirat e Palestinës, ju tha, më sillni, pasi me sa duket i ka pyet Jusufi alayhis salam se çfarë familje keni, dhe interesohet për vllahun e tij Benjaminin dhe e merr vesh Jusufi alayhis salam se vllahu i tij Benjamini është në rregull, është gjallë. I thot, "Ma sillni një vllah tjetër kur të vini, pra kur të vini ju, herën e ardhshme, sillni edhe dikë tjetër bashkë, pra vllahun tjetër." Pra vllahun tuaj si më thënë. Ela të rone enni u fil kele wa ana khairu l munzilin, a nuk e shikoni, si me thanë, se unë japë, si me thanë, a shtoj, pra jam bujarë, dhe unë jam respektusi dhe me këpritë si maj mirë, se me sa dukot ajo që të regonë që Jusufi e ka marveshtë, se ata, si me thanë, vlajë ti është në regullë, është mirë është në oshë, i thotë bi e khinë, lekum min e bikun, atë vlajë, min e bikun, atë vlajë në tuj pre babe, se Jusufi me Benjaminin, me nëntë vëllezërit e tij, me nëntë vëllezërit e tij ishte vlla për babë. Me Benjaminin ishte vlla për babë dhe për nanë. Pra Jusufi e Benjaminin ishin me fjalë nga gruaja e dytë e Jakubit alayhi salatu wassalam. Edhe u tha me fjalë, nëse ju nuk do ta sillni vllahun tuaj, atëherë mos prisni prej meje, si më thanë që t'ju jap për së dyti. Atëherë ata i thanë me fjalë që qalu sanuravidu anhu abahu wa inna lafa'ilun, ne do të mundohemi që ta bindim babain ton. Dhe këtë gjë me fjat do ta bëjmë. Pse ku ishte muhabeti? Sepse ata i thanë, se kemi frikë se Allah, babai ynë nuk do të na e dërgoj, apo nuk do ta lej vllahun tonë që të vijë me ne. Për shkak me fjalë të historisë së djalit të tij të parë, me fjalë që është humb. Atëherë u thashë botorëve të tij Jusufi alayhi salatu wassalam, wa qala li fityanihi ja'alu bidaatuhum fi rihalihim la'allahum ya'rifunaha idhan qalbu ila ahlihim. Dhe u thashë botorëve të tij, merrni këto çmimin e tyre, pra këto enë që i kanë sjellë si çmim për argjendi apo për floriri, dhe fusni në thasët e grurit. Pra ktheu na prapë një fjalë, po fusni në thasët e grurit. Pse e bëri këto Jusufi alayhis salam? Tregohet më vonë. Që kur ata të kthehen tek familjet e tyre, si më thanë, ta shikojnë që çmimi i tyre u është kthyr prapë, pra edhe lekët e tyre le të themi, ju është kthyr prapë, si më thanë, i kanë marrë me vete, që ata të kthehen prapë. Pa ishte si inkurajim, sepse e dite shumë mirë Jusufi a.s. se Jakubi, baba e ti, e kishte shumë të vështirë që ta linte Benjaminin të qkoj me këta. Kishte shumë vështirë. Pse? Sepse e dite Jusufi vujtën e baba e të ti me fjatë e dyshimin e math që kishte ndaj vlejzerve të, pa baba e ti ndaj vlejzerve ti. Dhe kur ata u këshkuan të këbaba e tyre, felem ma rajo ila e bihim, i than, o baba, na është kushtëzu, si me than, gruri, dhënja e grurit,
me ardhin e vllajt ton me ne. Dhe ne t'japim fjallën, si me thanë, që ne do t'arrujmë vllajnë. Atër e si Jakubi a.s. ju kujtoj edhe njëherë qëfar befa atë pabesin e tyre dhe kujdes nga pabesia. Pabesia, subhanallah, një nga mesajët që për cilë historie e Jakubit pabesia nuk harohet kolaj. Mund harohet edhe e shamja, edhe e bramja, edhe e fymja, edhe e rafmja. Pabesia nuk harohet kolaj. Zotë në ruaj njëri ju po humi besën e ti, besnikrin e ti, kredibilitetin e ti ka humë gjithë shka, bëtë, si më tha njëri pa vlerë. I tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, o pejgamberi i Zotit, a bën zina besimtari? Mund të bëjë tha zina. Pa vjedh? Mund të vjedh. Pa pinë alkol? Po, tha. A gënjen kur? Kur? Nuk gënjen. Edhe me të vërtet i bie me i fe që njëriu, si më tha, ta ketë besën e ti, besnikrin e ti, si puna ati trupit rushit, që ka shumë kokra, mi po është lidh me trungun, me hardin, me i degë të vogën. Ja këpute këtë degë bje në tokë, me i fjallë dhe shkërmoqet. Kështu se dhe puna e besis dhe besnikris, besimtarit. Ajo që ka na bënë që ne ti, si me thanë, të rrim me njëni tjetrin, të kemi mardhënjë me njëni tjetrin, kush është? Besimi që kemi të njëni tjetrin. Në momenti që na unë besimi të njëni tjetrin, të gjitha vlira tona, si me thanë, bëhen pa vlira, gjitha, si me thanë, vetit tona. Edhe për sëri, babaj e tyre, si me thanë, Jakubi a.s. ju kujton atyre çfarë, pa besin e tyre. Kale hel amenukum alehi illa kema emintukum ala akhihi min qabl. Po si tha t'ju besoj ju tha Benjaminin ashtu si që a besova më përpara Jusufin, a kështu tha këtë besimi doni? Wallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Dhe Allahu mëndushëm është rujtësi më i mirë edhe ai është mëshiruesi i mëshiruesve. Mirë po, kur hapën thot Allahu mëndushëm, ulemma fatahu mata'ahum wajadu bida'atuhum ruddat ilayhim, dhe kur i hapën se tha mallin e tyre, gruajn e tyre, gjetën se çmimi i tyre u ishte kthy, ishte mirë ngrur. Dhe i than, o baba, këto janë, si më than, kjo është çmimi jo, na është kthy prap. Bukur, prandaj na lejo, si më than, ta marrim vllajin me vete, kështu që edhe familjes tonë, si më than, do t'ja shtojmë pak më tepër gruajn, pra do t'na jep më tepër, dhe vllahun ton ne do ta ruajmë, pra të garantojmë. Dhe kështu, si më than, do t'na shtohet më tepër, si më than, ajo gruri që do të marrim nga mbreti, sepse kjo që kemi marr nuk na mjafton. Dhe ke kelu jesir, nuk na mjafton. Atëres me i fja, tha Jakubi a.s. Unë zdo t'ju alejoj, si më tha, për zdo t'alejoj vlaun tu që t'vi me ju, dere sa t'u mjep një besën e Zotit, që ju do t'masil një për sëri, vetëm në rast, si më tha, se ju jeni, le themi, illa, si më tha, illa e ju hata bikum, do thot që ju s'keni as një loj mundësi e fare, si më tha, që ju t'aboni diçka tjetër. Si më tha, ju do shkatroni bashkë me të. Ose do të vriteni, ose do të burgoseni, ose si më thon do të vijë një ushtri e madhe do t'ju a marr, këtë rast jeni të justifikuar. Këtë rast si më thon jeni të përjashtuar si më thon nga beza juaj. Por ndryshe do të më jepni si më thon bezën e Zotit. Dhe ajo që tregon ky ajet kuranor është se pamashit se Jakubi alayhi salatu vesselam nuk kishte shumë besim tek fëmijët e tij, por ishte i detyruar me çu vllajin, si më thon djalin e tij me ta, të paktën Jakubi alayhi salatu vesselam bën shkaqet. Tha të unë të bëj maksimumin e shkaqeve të mija. Thot jam i detyru me e që. Se për ndryshe vdesim urije. Po në krahu tjetër nuk kam shumë besim ke fëmijët. Pak më të bëj shkaqën. Një nga shkaqët kush ishte, meri besën e Zotit. Plus kësaj, me e fut Zotin karantë, se me thanë. Një shkaqë më tepër për t'i thanë Zotit, o Zotë, se me thanë, maruj, djali. Dhe kur ata i dhanë besën, felemma atehu me u thikahum, kale Allahu alama në kulu vakil, tha me fja Zoti është dëshmitar dhe mbështetës, si më tha, dhe garantues i kësaj që ne, pse pra kësaj marrveshje. Pastaj këshilloi djemt e tij, qali ya bunay, o bijtë mi, la tadkhulu min babin wahid wa adkhulu min abwab mutafarriqa. Kur të hyni në Egjipt, mos u fusni, pra kur shkoni tek vend banimi i mbretit, mos u fusni nga një derë vetme, por hyni nga dyert të ndryshme. Pra 10 djem. Dhe si që stuat, se me tha, djemë të Jakubi dishën më dhejtë fuqishën dhe të pashën, të bukën. Pse e bëri këtu Jakubi? Nga mësyshin, nga frika e mësyshin. Futën i, se me tha, nga dyrë të ndryshme, dhe jo nga i dire e vetëmi. Ua ma augni anku min Allahi min shi, por të ke fonit, se me tha, nga kaderi i Zotit, nuk mund t'ju mbroj. Inil hukmu illa lillahi, alehi të vëkelt. Vendimi është në dorë të Zotit dhe ati jam shtetë,
wa alehi falyatawakkal almutawakkilun, dhe tek Allahu le të mbështeten, si më thon besimtarët që mbështeten tek Zoti. Dhe kur ata thot Allahu më thua lema dakhalu min haythu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allahi min shay illa hajatan fi nafsi yaqub qadaha. Dhe kur ata u futën ande nga ju tha babai i tyre, asnjë gjë s'mund t'i mbronte ata nga kaderi i Zotit. Por sa ajo që bëri Jakubi, thot Allahu më thua, ishte diçka si më thon që e ndiu brenda, si më thon e kishte siklet, pra kishte një para atij dhe u tha. Dhe më thon thjesht bëri shkaqet, asnjë gjë më tepër. Po kjo porosie e Jakubit për djemtë e tij që futën në ndyrë të ndryshme dhe jo nga një ta derë, nuk ishte se Jakubi kishte frikë absolute nga mësyshi, por ishte thjesht shkak. Thjesht më bëi shkak. Po ndryshe shpëtimi, si më thon, kaderi i Zotit nuk e shpëton asgjë. Kaderi i Zotit nuk e shpëton asgjë. Ama shkaqet, shkaqet duhet më i respektuar. Por në momentin që të bëj shkaqet, mos mendon se shkaku të shpëton, si më thon, nga caktimi i Allahut të manushëm. Kurse shkaqet i je urdhëruar me fjalë që ti zbatosh. Dhe kur ata u futën tek Jusufi a.s., pra shkuar në Egjipt, u futën tek Jusufi, me njëherë Jusufi vetë për vetë me vllajën e tij Benjaminin, e tërhoq. I tha, unë jam vllau yt. Unë jam vllau yt, pra ndaj, si me thanë, mos u pesimizo për shkak të asaj që ata bëjnë. Fela të pëtë izbi ma kemi ja me luan. Pra e prezentoj me vetën e tij. Mirë, për që ndodhi, Jusufi a.s. donë të me mbajt vllajën e tij ku? Në Egjipt. Pse? Sepse kishte frikë, vazhdon të kishte frikë, si me thanë, se mos vlezit e tij do të sillen me Benjaminin ashtu siç u sollën me Jusufin alayhisalatu wassalam. Me fjalë shikoni, treguesi i dytë, babai Jakubi, babai i tyre Jakubi s'kishte besim tek ta. Edhe vllai i tij s'kishte besim tek ta. Mi po bëhet lart çfarë? Pakta dy dekada që kishte ndodhur kjo ngjarje. Para dy dekadash, pra 20 vjet më përpara, ata e kishin mashtru Jusufin alayhisalatu wassalam dhe ishin mundu me evra. Jusufi akoma e mban të këtë çështje, s'po u alej vllajën sepse kanë frikë se çfarë do të silleni me të, ashtu siç jeni sjell me mua. Dhe më thanë, pabesia nuk harohet asnjëherë. Pabesia, pra ne Jusufi do të më mbajt vllajën e tij në Egjipt, se mos mazallah, si më thanë, bëjnë me të njëtën gjë që bën me Jusufin alayhis salatu wassalam. Çfarë bëri? Mori kupën e vet, gotën e tij, dhe e futi në thasët e grurit tek deveja e Benjaminit. Sepse duhet të më bëj një plan për ta mbajtur Benjaminin, se s'mund të thosh që do më mbajt këtu. Sepse o do paraqitesh te si zullumqar, pra na e robroi vllajin, ose do fillonin dyshonin. Mos është Jusufi, dhe si ishte akoma koha që Jusufi alayhis salam të zbulonte veten e tij, se më thanë se kush ishte para tyre. Çfarë bëri? I tha vllajit, shko me ta. Në kraun tjetër, e mori kupën e ti dhe e futi të gruri i dheve se vlajt e ti. Pra shdo kush kishte një dheve me vete. Asë kërkush s'kishte drejt merte dy dheve me vete. Një dheve, shdo kush kishte i dheve, se më thanë edhe, atë kishte drejt me i fjatë të marë. Pra të ngarkuar me grurë. E futi gotën e ti, pra kupën. Ata unisën, thiri dikush ndaluni. Pra i skuadër, ushtarësh. Pse për që asyje, ju akuzojmë për vjedhje. S'kemi vjetë në herë. S'kemi vjetë në herë. Po nëse kupa e mbretit është të kju, si bëhet? Por gjithja ishte me një hershme. Ai që e ka vjetë, ai robrohet, ose vritet. Thotë Allah më nushëm, febede bi e uajet i him, kable uja e khihi, dhe filoj, si më ushtarit, kontroloj, dhe vetë e tyre, ose enët e tyre, para enëve të enës e vlajtë të ti. Do me thanë, për të largu dyshimin, filloj të kontroloj dhe vene parë, jo dhe vene Benjaminit, dhe vetë e tjera. Dhe kur erdi puna të këtë dhe veja Benjaminit, aty ishte normalisht kupa e mbretit, e gjetën kupën, dhe kështu ju mundësu, si me thanë, Jusufit a.s. që ta marri Benjaminit dhe ta mbajë. Dhe thot me halo manushu, këdhali kë kidna li Jusuf, dhe kështu i mundësuan këtë lloj marifeti Jusufit, edhe kjo ishte prej Zotit, inspirim prej Zotit. Dhe me thanë që edhe zgjidhjet që ne na jepen momentet caktu me ide që na vinë për zgjidhje një problem,
atribuoja Zotit, e thë, o Zot, falimderit që ma dhe me i the, ma sotë ndërmenë këtë lej, zidi. Pastaj e thotë Allahu Manul, edhe ajo që vërteton këtë çfarë. Ma kane li jehu dhe e khahu fi dinin meliki illa e jeshe Allah. Dhe kur, si më thanë, nuk do të kishtë arrit Jusufi që ta merë të vlajnë e ti të jetoj në qytetin e mbretit, sepse mbretit që të kusht tjetër, Jusufi që të qfarë administrator, përvesë nëse do të kishtë dasht Allahu i madhruar. Nërfa o derajati men nësha dhe në kështu mi fe, lartësojmë gradat e kujtë të duam, wa fauka kulli dhi ilmin alim, dhe kjo është një mbyllje jashtëzakonisht e mrekullueshme, dhe çdo mbi çdo të dijshëm kemi një dijshëm. Dhe mbi çdo të dijshëm ka nga një dijshëm. Pa Jusufi alayhisalatu wassalam ishte njëri shumë i dijshëm. U bë mbret me devotshmërinë e tij, me dijen e tij, me profesionalizmin e tij, me moralin e tij dhe gatishmëri për të bërë mirë. Por wa fauka kulli dhi ilmin alim, mbi çdo të dijshëm ka nga një ai dijshëm. Edhe Allahu mëndshëm është i dijshëm i të dijshëm. Un po e mbyll me fjalë këtu, i lutem Allahut mëndë të na japi, si më thon, kabull, edhe mundësi, si më thon, që të futemi sa më thellë kuptimin e Kuranit, që të përfitojmë maksimalisht, si më thon, nga ajetet dhe mësimet e tij. Zot bashkëpunëlef, selam aleikum ورحمه الله تعالى وبركاته.